Nuk ka vaksina kundër meningjitit në asnjë nga qendrat e shëndetit publike që janë të detyrueshme për qytetarët e cilët udhëtojnë në vendet ku meningjiti meningokok aq i rrezikshëm është i pranishëm. Në qendrën e shëndetit publik në Shkup, Përnova konfirmuan se tashmë disa muaj nuk kanë vaksina kundër meningjitit meningokok, edhe ato që i kanë janë me afat të kaluar, ndërsa të reja ende nuk janë siguruar sepse tenderi ende nuk ka përfunduar. Ndryshim të statusit të vëmëro të vëmënes për një demokratizim qenësor të partis kërkoj shtabi republikan për demokratizim të brendshëm. Ata kërkojnë mbështetje për kthimin e partis në duart e antarve, të besimit dhe të nderit të partis para publikut në vend dhe ati ndërkomtar, që të arjet një ndërimi shpejti LSDM-s dhe formimi një qeveri të re të vëmëro të vëmënes me njërës të ri për një të ardhme euroatlantike të Macedonis. Disa ditë pas hyrjes zyrtare në NATO, autoritetet në Malë të Zi filluan zbatimin e një dënimi të ri për përqeshje të aleancës. Si që shkruan portali Vjesti, Sesili që publikisht do e përqesh, NATO mund të dënohet me nga 1 deri në 10.000 euro. Një dënimi t'il tashme ekziston për raportin dhe organizatave ndërkombëtare antarit të cileve është Malë i Zi, si dhe për shtetet me të cilat Malë i Zi ka mërë dhënje diplomatike.